Tiranën dhe Ballkanin Perëndimor e shikoj si pjesën juglindore të NATO-s, e cila duhet të angazhohet dhe mobilizohet më shumë për sa i përket luftës së Ukrainës. Për sa i përket kontributit shqiptar në terma konkrete, për sa i përket armatimeve për të cilat Ukraina ka shumë nevojë në këtë kohë që flasim, mendoj që është i pakët, por po mendoja që në një ekuacion me shumë të panjohura, të vendosja disa të njohura për të arritur mbase në një konkluzion i cili nuk është i mbështetur në ndonjë, si thua, në një deklaratë zyrtare apo në një dokument zyrtar, por do të kujtojmë që pak ditë më parë në Tiranë ishte Antony Blinken, sekretari i Shtetit Amerikan, i cili deklaroi që Shqipëria ka qenë një partner i cili nuk na ka zhgënjur asnjëherë. Sigurisht kjo mund të i atribohet veprimeve të Shqipërisë në lidhje me pranimin e iranianëve apo të afganëve në një kohë të më përparshme, por në të njëjtën kohë ai na vuri në djeni. Faktikisht unë kisha dëgjuar për një bazë ushtarake të NATO-s që do të zhvillohet, që do të vendoset dhe do të ndërtohet në Shqipëri, por nuk e dija që ajo që nga gati dhe do të përurohet në muajin mars. Pa. Do me thënë termat që nga kanë përshkallëzuar shumë shpejt dhe mendoj që Tirana dhe kontributi Tiranës, po t'i lidhim këto elemente dhe së bashku me vizitën e Zelenskit në Tiranë, do të thotë që kjo bazë do të përdoret apo Tirana do të japi vizën për përdorimin e kësaj baze si piknisje e operacioneve të ndryshme në mbështetje të Ukrainës. Shqipëria e ka bërë një herë këtë në rastin e Kosovës, ku i dha bazat e saj për përdorim të ushtrinë e NATO-s, dhe kam përshtypjen që edhe në këtë moment kontributi i Shqipërisë shikohet në këtë drejtim që do t'japi viston, sepse po të shikojmë shumë vende dhe nga shumë deklarata shumë të forta këto kohë të fundit, këto ditë të fundit madje, çështja kryesore është që palët nuk duan të konsiderojnë si pjesë beligerante, më thënë si luftë ndarëse me Ukrainën, dhe në këtë kuadër shumë deklaratat të cila bëhen kundërshtohen nga palët e tjerë me radhë me synimin e vetëm për të treguar që ne nuk jemi palë ndërleftuse, po thjesht po ndihmojmë, po kontribuojmë në mënyrë që si thua të ruajnë parimet e ligjit ndërkombëtar, të sovranitetit, Ukraina ka të gjithë të drejtat që të mbrojë territorin e saj dhe ne jemi në këtë kuadër, po për shembull deklarata e fundit gjermane për mos livrimin e misilve Tauris, të cilat kanë një portet të gjatë dhe që mund të prekin territorin rus, dhe determinimin për krah, sepse nuk përmendëm edhe samitin e Mëniut që ishte dy javë më përpara. Do të thënë kemi një sër aktivitetesh të cilat diskutojnë çështjet e sigurisë në Europë dhe në këto kushte do të thënë vendet janë të rezervuar dhe besoj që deklarata e Blinkenit shkon në këtë drejtim që Shqipëria dhe në këtë rast nuk do të zhgënjej, po do të jetë një pjesë e cila do të jetë dakord të planeve të NATO-s apo qoftë edhe të Shteteve të Bashkuara për si përbarje, ndërhyrje në mbështetje të luftës në Ukrainë.